të premten në Urban Story. Historia e radhës në Urban Story ngjason me skenarin e një filmi, ku recetat sekrete të gatimit të lëna trashëgimi nga Sër Gjyshrit janë pasuria më e madhe e një prej familjeve më me emër në Tiranë, familjes Reka. Llokumi i mbretit, akulloria na ishte një herë, pastat artizanale e shumë të tjera, bartin mbi vete një rrugëtim shekullor. Do të flasim për një pasdiçeri gati shekullore, ku çdo mbretësie ka një histori për të treguar. Urban Story, të premten, ora 18, në Euronews Albania.